O Rame, kishe pyet ku o Luli, e? Ja më ku e ke Lulin? Me Oriola Pampurin, me demokratët Euroatlantik, në Alidem jemi. Takim për zgjedhjet. Sot kam qenë në Shkodër, dje në Tiranë me kandidatë të tjerë. Këtu jemi më Rame. Po ti ku je më Rame? Më kanë thonë je fut me i bodrum. Edhe thret njerëzit ju bo rreshtore aty. Ku je më Rame? Ja ku e Luli. Po Lalin ku e ke? Po Benin ku e ke? Po Lirin ku e ke? Po Terin? Po Sajën? Ku i ke më Rame? Hec më Rame dil nga bodrumi. Mos rri në bodrum, pse ke frikë më Rame? Hajde dil në debat tamam, jo të i bo rreshtore varësve tu. O Rame, prap kishe pyet për mu. Në listë hapur jam o Rame, me koalicionin Euroatlantik në Tiranë. Po ti më Rame ku je? Ke thonë që të jesh listë hapur. Si ishe? As në Tiranë, as në Shkodër, as në Vlorë, as në Durrës, as në Fier. Ku je fut më Rame? E pike pasha zotin. Ke gjithë shtetin në dispozicion, edhe prap shkon e futesh në listë mbyllur. Apo ke naj frikë? Se frika të bo keq për gjumin. E diti. E s'mu përgjigje ku i ke shokët. E di atë këngën e Unikatilit? Ku të kanë met shokët? Ku i ke më Ramë shokët? Ha? Sa bëjnë 7 e 7 më Ramë? Ha? 313 aty ku ke shokët. Ku i ke më Ramë? Ku e ke Lalin? Ku e ke Lir Beqen? Ku e ke Terin? Ku e ke Benin? Aman të më thush. Po Jurgis Çyrbjen që duke zemë me goja si herë, ha? Si ka mundësi? Kishte bo vota me bandat n'Durrës për ty, e ti as emri nuk ja zen gojë. E më Ramë ça hallesh të kam pllakos. Të kuptoj që nuk zë gjumi. Merre qetë se fillimi është. Rame, prap kishe pyet për mu. Në listë hapur jam o Ramë, me koalicionin Euroatlantik në Tiranë. E, po prap për gjumë është ti, mër burrë. Po si më pyta unë për ty, kur ti më çove video. Vetë ma çove, o Rame ku je, o Rame ku je, i madh je. E, ti në listë hapur, i fort je, bravo, po ishalla po ta beson njeri këtë, atë hall kam unë, se për mu okej. Po sa deputet je, sa deputet do nxjerrësh në Tiranë? Apo të gjithë? Ma thuj pak këtë, se mezi po pres. Po ti më Ramë ku je? Ke thonë që të jesh listë hapur. Si ishe? As në Tiranë, as në Shkodër, as në Vlorë, as në Durrës, as në Fier. Ku je fut më Ramë? E, e thash, më e thash. E thash o Lul, po do jem listë hapur kur më rreti menja se ti s'kishe për të zgju për këtë vit. Po kur pash që dole ti në fush, thash, mo, ik me vrap, shko futu, myllu aty në listë, se erdhi Lul Suferina, ik e drama, se po të merr para, si që të ka marrë, sa herë i ke dalë në atë rrugën e vet të fitoreve të njëpasnjëshme. E pike pasha zotin. Ke gjithë shtetin në dispozicion, edhe prap shkon e futesh në listë mbyllur. Apo ke naj frikë? Se frika të bo keq për gjumin. E diti. E, mër Lul, nuk i kupton dot ti ata që s'i zë gjumi, jo. Ça të të them unë ty? Ti ke lind me këmish nate, mër vlla. Është i dashuruar gjumi me ty, nuk të ndahet, kurse unë, eh, nuk më do hiç gjumi, jo. Dua Lulin, thot, dua Lulin. E s'mu përgjigje ku i ke shokët. E di atë këngën e Unikatilit? Ku të kanë met shokët? Ku i ke më Ramë shokët? Jo më jo, jo se s'u përgjigja, thjesht nuk desha të të lëndoj. Për vete je jetim fare, ti ikën të gjithë, madje në fakt ikën ata apo ike ti. Më duket se të nxorën ata nga shtëpia aty në rrugë të madhe, tek pull, po ti aha, buza vesh më vesh, flokët pik, njësoj sikur fitoje me mua. E më thua mua ku i ke shokët. Pësoja shpi e madhe Lul, një bie mira ngrihen, prit, prit sa do ngrihen 11 maj, po euroatlantikëve atyre si do i shkoj puna, thuj. Hajde artist, forca aty me euroatlantikët, po si the, do ju heq vizat amerikane. Ore, shiko, po kjo aleanca madhështore, ma, si duket në qafsh. Rame ke fol për çart. Si i kishe thonë shqiptarëve? Kur fle shumë, s'lëviz as fija flokut. Ku më merr vesh ti më Ramë? Ti as flok nuk ke, as gjumi nuk të zë. Nga meraku shokëve këtë 313. Mos fol për gjona që s'merr vesh. Ku merr vesh ti si hiqen vizat? S'e kam fjalën për ato vizat në tavolinë. E kam fjalën për vizat e Bashkimit Evropian. E ma mend që u the shqiptarëve para 15 vjetësh. Pse Lul Basha do ju heqi ju vizat me Bashkimin Evropian? Ja pra që ja hoqëm. Ashtu se ja hoqëm me Bashkimin Evropian, ashtu do ja heqim edhe vizat me Amerikën shqiptarëve, Rame. E di ti, e ke marrë vesh. Po i pyetjes m'u përgjigje. Ça të ka fut frikën që hike nga lista hapur me Rame? Ka zonë ku të me shokë. Veç mos kaj, veç mos kaj, Rame. Me këmishe, po çe këmishe? Këmish nate? Apo këmish burgu? Ku i ke shokët, Rame? Ça këmishe ka vesh Lali Eri? Po Lir Beqja? Vetëm Beni ka shpëtu për momentin, e? Ajde, Rame, këmish vija vija shokëve. 7 e 7, 313. Mirë pra mirë, dakord. Kërkova këtu Nik Katilin që ke qef ti, shi ça më doli, një gjoj çik. Po e nigjove ti? E nigjove Nik Katilin ajo? Ça thot ai më vlla? Pse nuk po kupton që ti s'mund mu shty me mu, ti n'daç më hoje dost, sa herë ki provu, çdo herë ki dështu. Ku i ke shokët, Rame? I madhje, ku i kam shokët unë, Ore ta thash mos ma qall mallin mu. PS-ja është oqean, një bie mijëra ngrihen. S'është kënet, si ajo ku ishe ti kur të përzun, po nder të bon, po nuk është as lug. Lug uj si kjo ku je zhyt. Veç mos kaj, veç mos kaj, Rame. Me këmishe, po çe këmishe? Këmish nate? Ta thash pra, ta thash për njerëzit me fat, thuhet i lindur me këmish. Kurse ti ke lind me këmish note me super super fat. Ajde artiste tjetër të flej tashi, kur të shofësh nesër këte, nigjo, mos më harro, naloj çik, kap nej pasagjer demokrat se gjynof, po t'i ha bufi të gjithë. O Rame, pasagjer ngele mor burrë. Si s'pash njëherë në timon, apo harrova, s'di me i dhonë ti. Japin tjerët për ty. Masanej, firi fiu, i çoke venit, apo jo. A? Ku i ke shokët më Ram? Ku i ke ata që i veshën timon? Ata që firmosëshin për ty? Mirë një, në burg, dy, në burg, tre në burg, katër në burg, pesë në burg, gjashtë në burg, po mush 313 me shokët e tu më Rame, si i bje kësaj pune? O ti je më buf se bufi, të vjedhin shokët mrapa shpine, ose ti je nona e kësaj pune, je kreu bandës, a? E, Rame, Rame, kom i porosi, po ta leke çani, to dy paketat. O Rame, pasagjer ngele mor burrë, Si s'pash njëherë në timon, apo harrova, s'di me i dhonë ti. E vërtet, s'kam timon unë, ku kam timon unë, se pata fatin tat. Ti timoni timon, muzika muzik, xhiro e xhiro, aritmetika aritmetik, gjumi nuk diskutohet, gjumë top. Unë shif e shkruj. Po shyqyr më prezantove unë Nik Katilin. Oj lule lule mace mace unë për ti dalja pace Zemra ime je ti vete veç për ty veç Ku i ke shokët më Ram? Ku i ke ata që i veshën timon? Ata që firmosëshin për ty? Ah, këtu tani ja fute kot. Ja fute i çik kot, po s'ka gjo se ta do puna. O Lul, po Hysenin, e keni gju Hysenin? Tekst i rond, po ka i pasazh të bukur. Nigjoj, nigjoj, nigjoj çik. E, ta ndërpreva se. I bite pastaj me një gjuhë gjona t'ronda që nuk të takojnë ty vlla, nuk janë për ne ato. Si i bje kësaj pune? O ti je më buf se bufi, të vjedhin shokët mbrapa shpine? Ose ti je nona e kësaj pune? Je kreu bandës, a? Ej po, akoma s'tu bë bajat kjo gjuha e bufit mër vlla, vjedhje vjedhje, droga droga, banda banda, po ndroje pllakën e gramafonit o artist, ndroje. Ndroje s'je mo roja shqupit, vetëm çelësi makinës të ka ngel tashti. Na jep vizionin euroatlantik. Na thuj, ku ndryshon koalicioni euroatlantik nga aleanca e kënetës madhështore, se unë s'po e marr vesh, ça do bësh ti ndryshe nga këneta njëherë? E rame, rame. E mër lul, mër lul, ore, po edhe në fletë votimit katra të kishte ra, mër burrë. Nejse, kape pak unikun, kape. Eci po eci po eci rrugë jam Unë nuk lyp pa problem Kam i porosi, po ta leke qanin, po dy paketat. E kam lënë cigaren, lul, se ty të ka ngel ora kur nejtëm bashkë, deri mas mesnate, që u thanë dy paketa se m'i pive gjysma ti a më shumë, se kishe emocione. E mër lul, mirë cigaret, po dhe gjysmën e qeverisë ta dhash, po Oj lule lule mace mace Unë për ti dalja pace Zemra ime je ti vete Veç për ty vë që t'gace I love familje sa s'ju pava Me mirë që ju qava E rame, ke fillu të u marrë me shokët e mi, e? Kishe kërku Hysenin që në mjes. Ja ku e ke Hysenin, o rame. Rame, Hysen Gjurën, Rame, këtu jam këtu, njësia 4, kolona 4. Koalicioni Euroatlantik, rame. Ah. Kandidat për deputet. Ke njësia 4, ke kolona 4. Ja ku e ke. Po që punë ke me shokët e mi, më rame? Merru mër burrë me shokët e tu, se po të dalin durësh. E? Se ma do të burgun lalieri, rame. Kishe fillu me lëviz, po të bë presion. Ru, rame, se dy paketat i dhash për njonin. Mos më bo të shkoj të blej ca paketa tjera. E merr vesh veti, e? E, rame, ke fillu të u marrë me shokët e mi, e? Kishe kërku Hysenin që në mjes. Ja ku e ke Hysenin, o rame. Hysen Gjurën. Rame, këtu jam këtu, njësia 4. O lul, po shyqyr mër lul e nxore një se pyt mileti a ke njeri, a je veç ti. Koalicioni Euroatlantik, rame. Kandidat për deputet. Ke njësia 4. Hysenit i kam njoft babën, burrë zotni, nëse nuk e ngatroj unë. Ishalla i kanë gjatë jatën. Tjetër ke apo Hysenin laj thaj. E dëgjoje pak, dëgjoje mirë se tani që të ngjalla nuk ta kam ngen të dëgjoj për ditë që i bi fyllit po me i brim. Ej, E nigjove, a? Po që punë ke me shokët e mi, më rame? Merru mër burrë me shokët e tu, se po të dalin durësh. Po dëgjoje pra dëgjoje. Dëgjoje dhe ndro regjistër se ke flejt gjatë, duhet me t'i kujtu ca gjona. 100 zogj pulash kundër një luani, more vesh ajo. Ik tani artist, ik e mos ma qaj hallin mu, po shif merru me bufin se po t'i kullufit demokratët. Edhe jo këtu bosi i fort dhe anej rris quk. Hajde lul. Ec aty. O Rame! I ditë me vonesë përgjigje Rame. Me montazhe. Qa bo kështu më Ram? Je hutu komplet. Edhe cigaret. Unë thash t'ja qosh njonit, e di vetë ti kujt. Ti më thu, e kom lonë duhanin. Ishalla s'ke fillu naj gjo më të rëndë, Rame. E di veti, 7 e 7, 313 Rame. Mirë dita, ore çfarë bëhet shumë, thot stafi im që ndjek rrjetet sociale, janë fyer shumë militantët e kënetës nga tiki-taka ime me lul Euroatlantikun. Thokan u vika turp se nuk. bën udhëheqësi kështu. Po kur dëgjoni bufin, më, që merr rrugët me libër shpije për tjerët, ju vjen ndo pak turp apo hiç? Hiç se këneta kështu e ka. Ca tjerë shkruakan se s'paskemi program, prandaj unë po përdor Lulin që të largoj vëmendjen. Thotë bufi këtë. Ne kemi programin jo elektoral, si ata që s'kanë gjë në dorë, po e kemi qeverisës, fushë për fushë, kategori për kategori sociale. Kur të vijë dita e planifikuar, do ndajmë edhe me ju demokratët, piketat kryesore. Duroni pak ditë. Po mendoni vetëm kaq, kur BE-ja thotë hajde punojmë ditë natë, se do ju marrim në familje. Dhe t'i mbyllim negociatat deri në fund 2027-ës. Si thoni ju, na e thotë për sytë e bukur, se program s'kemi, apo për atletet e mia, se ata janë zbathur në Bruksel. Disa tallu tallu, s'ke punë tjetër, unë, unë s'kam punë tjetër, unë që zgjohem përpara jush dhe flej mbrapa jush të gjithëve, se kështu ma duhet detyra. Se në këtë punë veç punë, plot të tjera kam. Po dhe Lulin punë pune e kam unë, deri 11 maj, pastaj ka gjumin e verës ai, prandaj mos qani hallin e udhëheqësit, mos qani hallin e shtetit, mos qani hallin e popullit, mos qani hallin e programit, për ato 5 minuta që harxhoj unë me Lulin, po qani hallin tuaj, qani hallin tuaj dhe shikoni çfarë i duhet Shqipërisë nga ju në këtë moment. Ju me Lulin harxhuat 8 vjet, e mbajtët kryetar. Ju e mbajta apo e mbajta unë. Pastaj u kthyet prapë ke bufi, se do ju sillte në pushtet pra. Ju kujtohet si ju tha për një muaj ju sjell në pushtet se e ka fajin Luli. Po tani? Apo prap Luli ja u ka fajin? Po kurrë, kurrë s'e merrni ju me bufin rezultatin e 2021-shit me Lulin. Rri shtrëmbër, fol drejt. Harrojeni. Prandaj, të paktën qeshni, qeshni dhe ju pak. Për ato 5 minuta në ditë, se ngelet duke qarë, nga humbja në humbje. Gjithë këto vite, 9 herë rresht, dhe kjo e dhjeta do jetë ç'do jetë. Prandaj, mos humni prapë. Hidhuni. Hidhuni këtej. Hidhuni siç po bëjnë plot. Ja, në Vlorë sonte jam plot me demokrat atje. Braktiseni kënetën. Bëhuni me mua, bëhuni me PS-në këtë herë. Hidheni atë votë shkret te kutia numër 5. Hidheni atë votë për Shqipërinë në BE. Hidheni atë votë për pasaportën e BE-s, për vete, për fëmijët tuaj, për nënat, baballarët tuaj. A ndjesë se mos harroj, na që kanë mërzit nga këto diset e mia me Lulin edhe ca që e shkruajnë emrin greqisht. Siga siga palikaria. O Rame, për herë të parë në jetën tate s'ke gënjy. Është e vërtetë. 2021-shi ishte viti i demokratëve. Po jua vodhe ti. Prandaj ke dash Saliun, se vetëm ai të man pushtet. Bone gjithçka që të largohesha unë. Pastaj bone pakt me Saliun. Se ti pyll me bufa do Rame. Terr për shqiptarët. Po i ke bo llogarit gabim o Rame. 7 e 7, 313 Rame. O Rame! Qa frikacaku je mër burrë? Ke vonë doktorin me më sulmu mu? A qa je, qa je? Mërzit doktori që i sulmoj partnerin, e? Po dil vetë fush, më burrë, doktori 81 vjeç. Dil vetë fush. Thuj doktorit, merrem unë me Bashën. Si që jeni marrë përpara të dy me mu. Gele duke kërku ndihmë Rame. Po s'ka dermon më Rame, se 7 e 7, 313 më Rame. O Rame! Qa frikacaku je mër burrë? Ke vonë doktorin me më sulmu mu? A qa je, qa je? Mërzit doktori që i sulmoj partnerin, e? E niu Lul e niu, e ndjeu bufi plak atë që ndjeva unë kur futa me vrap. Aty ke lista e mbyllur, sa e pash që u zgjove, pu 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 ça stresi, ik thash ik. Ik mbyll në listë aty ul qepenin se të shkatërroj prap Lul Cunami siç më shkatërrove në 2015-ën, 17-ën, 19-ën, 21-ën, e ça më ke bërë, ça më ke bërë. Po që më ka marrë malli mor burrë, ma këndosh pak hymnin aty poshtë. Ha? Po dil vetë fush më burr, doktori 81 vjeç. Unë të dal në fushë mos mor burrë. Tani që dole ti me Hysen Gjurën e me Pëllumb Seferin, jo mor vlla, le të merret bufi me ty tani se e mori lehtë këtë punë, po kam frikë se është vonë, u ngrejt era euroatlantike edhe po shkunen puplat ke këneta, po shkunen puplat. Dil vetë në fushë. Thuj doktorit, merrem unë me Bashën. Siç jeni marrë përpara të dy me mu. E, vallai këtu s'di ça të them tani se më keni bo si dashnore kolektive kur thoshte Bert Çamçakizi e ma men Bertin ajo. Bert Çamçakizi ke ai filmi Horizonte të hapura. Ju myti xhelozia, ju myti ti thu jam i doktor Bufit, Bufi thot jam i Lul Bravës, ore, nuk e di. Po ai Gaz Bullokumja, mor, i kujt është mor Lul? Paj zotin se më pate çmen e ma men apo jo. Gazi është i imi, gazi është i imi, s'ka si gazi im, s'ka si gazi im. E mor artist, mor artist, kur të të kuptoj ty këneta, do e të tha komplet, po ti, ti, mos ma ndaj menen e lehtë, edhe ec aty, jepi gaz, të përshnes. Në fund fare, mos harro, 5, numrin 5, bashkë me Hysenin e me Pllumin. O Rame! Na nxore gjumin, ke lagja ime vjetër. Ha? Kush o kandidat? Pëllumb Seferi më Ram. E njeh mirë ti? Ha? Ta hoqi skalpin 2021-shin. E, më Ram, më Ram. Ngele tu pyt për shokët e mi. S'ke faj, mor burrë. Gjithë shokët e tu, ke 77 313 a më Rame. Veç i shok ka ngel. Bufi, bufi, po vdes për bufin ti e Rame. Ti dhe bufi, bufi dhe ti, jeni të pandam. Ajde Rame, ajde se lidhemi nesër për më shumë. O Rame! Në Durrës jam Rame. A ja çove dy paketat Lalierit apo jo? Apo po i ru për naj tjetër? E di veti. Më tha një nga tut këtu. O Lul, mos fillosh naj biznes me import cigaresh, se s'ke për t'ja dalë dot me paketa për këto tonët në burg. E, më ram, më ram. Njere tu u morë me shokët e mi. Ja ku i ke, shokët e mi të Durrësit, të Krujës, Fushë-Krujës, të Shijakut. Po shokët e tu ku i ke, më rame? Ku e ke Lalierin, më ram? Ku e ke Terin, më ram? Ku e ke, më ram, Gjush Akulloren? E, më ram. Po Lir Beqen? Po Ben Ametajn? E, ram, ram. Ça do i çojmë Jurgis Çyrbjes, o Rame? Se s'ja mush dot menjen vetëm me cigare atij. Ka dalë gjithanej duke thonë që votat i mora për Ramën, jo për vete. Kujdes Rame, se s'ta dal dot as me fabrikë duhani ma. O qire Rame, ku ishte palikari? Ku i ke shokët? O Rame, nga Athina Rame, të pysin ku i ke shokët, ti merresh me tramin. Po tramin s'e deshe ti më Rame, se nuk vidhshe dot me tramin, ishte Franca mbrapa. Edhe i the presidentit Hollande nuk e kam prioritet. Se kishe prioritet inceneratorët me Lalierin më Rame, me vjedh sa më shumë. Ku e ke Lalierin më Rame? Ça ka naj të re sot nga Durrësi? E më Ram, më Ram. 7 herë 7, 313 Rame. O Rame, O lul, hëmër lul, nga po më thret sot, vdeksha, s'të rrihet dot pa mua. Nga Athina Rame, të pysin ku i ke shokët. E këtë vjetër këtë cen, edhe në fund botës me ik, po me i vrim i bi ati fylli. Po boll se s'e ke kuptu ala më duket që s'ke as fyll mo, bufi ta dha e bufi ta mori. Tani ça të bëj unë, të nxora nga vrima, po fyllin tim nuk ta jap dot. Kështu që jepi drejtim, artist, jepi gaz, ndrro shiritin, se erdhi 11 maji, e ngele me Hysenin e me Pllumin. Lul. Ti merresh me tramin, po trami s'e deshe ti më Rame, se nuk vidhshe dot me tramin. Po jo mër vlla, më kërkun tram këtu në Vlorë e i thash tramin vetëm Luli mund t'jua bëj. Unë me tramin tat larg qoftë mër Lul. Ajo është vepra jote. Ne mezi e kishim prit atë tram. Dhe sot s'ka qytetar në Tiranë që s'të bekon kur hypën në tram. Mu vetëm vjen keq që turistët nuk e dinë kush e ka bo. Një mrekulli, më thoshte një francez, isha në tram edhe nuk desha me dal mo. Një mrekulli, lanet Parisi. Ishte Franca mbrapa, edhe i the presidentit Hollande nuk e kam prioritet. Ishte Franca mbrapa, po unë i thash presidentit, je i madh po di ça m'u kujtu, kur më tregove si boshe sikur flitshe me departamentin e shtetit në sy të atyre injorantëve aty ke shqupi dhe i thoshe e mbylla, qeveri teknike pa Ramën, ka marrë fund, vazhdojmë. E ca ty agapi mus agapo. O Rame, po fylli është i joti mër burrë. Vrima e parë doli Lali Eri. Shkova ke vrima e dytë, doli Ben Ahmetaj. Shkova ke vrima e tretë, doli Teri. Shkova ke vrima e katërt, doli Jurgis Çyrbja. Shkova ke e pesta, shkoi Gjush Dako. Shkova ke e gjashta, e di veti kush doli. A? A, Rame, Rame. I ke bo gati paketat për atë më duket, apo jo? Shkova dhe ke vrima e shtatë, doli dhe aty deputeti jot, që është dënu për inceneratorët, shtatë vrima, shtatë shokë. Po pate naj fyll tjetër, na jep më Rame, se shtatë e shtatë. 313 në Tiranë dhe në Athinë, më Rame. O Rame, e ma men atë filmin, je pak pushti fotaq. Si ju the atyre që takove sot në Vlorë, hajt se herën e parë duket pak e vështirë. Me një herë s'bohesh, domethonë. Po me dy herë, po me tre herë më Rame, siç ia bone socialistëve, tre herë, edhe i le me gisht në gojë. Tashi do merresh me demokratët. E më Rame, Rame. Ku i ke shokët Rame? 7 e 7, 313. O Rame, tu fjet gjumë, futëm Shqipërinë në NATO, hoqëm vizat për Bashkimin Europian, kurse ti zgjut ça arrite. Lali Eri, ke veni. Ilir Beqja, ke veni. Saje Qorrin, ke veni. Ben Ahmetaj, ka hik për momentin, po gati e ka venin. Ter Koka, ke veni. Për të mos llogarit masanej kryebashkiakët edhe deputetët Rame, se për ty, kush nuk vjedh fle gjumë Rame. Si the, me kë do flasin në Bashkimin Europian? E më Ram. E di si më tha ai shoku jot kryeministër? Kur ulet në vetmen tavolinë që ulet Shqipëria, Euroatlantike, NATO, që e gjete gati. Më tha, në fillim, qeshim me shakat e Ramës, tashi qeshim me Ramën. E më Rame, mori vesh bota, 7 her 7, 313 Rame.